Japonia ka lëshuar një raketë hapsinore të një gjeneratë të re duke e shpresuar se modeli i ri do të bëjë misionin më të përballueshëm. Raketa e quajtur Eplison është pothuajse sa gjysma e madhësisë së raketave të lëshuara më parë, ndërkohë që ka një sistem inteligjence perfekt për të kryer verifikimet e sigurisë. Ky sistem ka shkurtuar dhe shpenzimet pasi tashmë nevojiten vetëm 8 persona në momentin e lëshimit nga 150 që ishin më përpara. Agjencia hapsinore japonisë deklaron se raketa Eplison ka kushtuar rreth 37 milion dollar, gati sa gjysma e çmimit të raketave të vjetra. Eplison u nis nga pjesa jugperëndimore e Japonisë. Qindra japonezë u grumbulluan për të parë ngjarjen e madhe. Raketa mban gjithashtu edhe një teleskop të rrallë që do të vëzhgojë për herë të parë nga hapësira edhe planetët si Venusi, Marsi apo dhe Jupiteri. Risi tjetër në Japoni pritet të jetë dhe dërgimi një roboti që komunikon në stacionin ndërkombëtar të hapësirës.